në praksën e juaj? Po, kove të fundit, është një tendencë që na print jenë pak ma liberal, edhe, do të thamë, shpesh edhe pranojnë, duan pirjen të fëmijët e tyre, kur fëmija është mosh minore. Po. Edhe, shpesh kemi rase, kur vinë print edhe thojnë, doktor thuj fëmijës tam, lirë e duanin, që është po. Po, absurde. Po. Do të thamë, duhet kemi parasysh që roli prindit të duan pirje e fëmijës është shumë e madhe. Edhe nuk duhet kemë, do të thamë, kur fa kompromisi, sa i përket pirës duanit e fëmija, nuk ka kur fa kompromisi, asë nuk, do të thamë, nuk duhet me mirë kuptu. Deri sa ta bën moshën së është asë opcion, do të mos duhet. Nuk duhet me pas opcional, mos me qenë opcionale. Tashi, për fat keq kemi rritin numrit të madhë të fëmijët, të duan pirës e fëmijët. Se kur flasim për duan prije, tani shumë mirë e the, na flasim për produktet e duanit. Kove fundi kemi një numër të madhë produktet e duanit, ka hynë mod, ashtë këto ajkosat ose duan pirjet me nxem, të nxemje. Po. Dhe shofë që është në një numër i madhë fëmijëve që e përdojnë këto, si rekreacionale i duhet. Po. Pastaj është e përmende vejpat, cigaret elektronike, si dhe shishat, po. Që po ashtu rekreacionale, duhet kemë parasysh se çdo produkt i duanit, sada që është niveli i docsve, edhe kancerogenve, faktorët dëmshëm, i ndryshëm njërë për tjetërës, dhe ajkosat nështë pak ma i vogël se kjo tjetëra, po prapë se prapë gjitha kanë produkt nikotinën. Nikotina, dhe pse nuk bën dëm direkt në organizmin e njëriut, shkakton vashmëri. Edhe vashmëria nikotinës pastaj të hapë derën për me fut në rrugën e vashmërive edhe ndaj produkteve të tjera duanit. Shqo që një fëmijë nëse bëhet i varen për nikotinës, mundësia që ajme qenë duan pirës kronik edhe mu ekspozu ndaj efekteve duanit është shumë e madhe.